Një fer model, një fer me gjitha parametrat, që i thuhet moderne, bashkohore, përmbajtje të gjethëve. Kur është ngritë? Kjo është e themelu dhe më onë në vitin 2015, që janë kardë gjethët, janë e ratë simental, këdhe janë tarë nga Çekia. Sa krejë janë? Janë, për momentin janë 88 copa, tani të mëdha dhe të vogla. Dhe më onë ku kemë fillu vetëm me 20 copa. Ani ka në kesa gjithë ndaj Kosovë që për të vendosës e gjedhve, disa e preferojnë shtratin ma të ullë, a është gabim ajo që jo shtrati këtu, a është ngritur kjo shtrat i ushqimit në konform standardeve, po, preferime të ekspertve? Po, si pas ekspertve, se dhe më onë grashdi është në këtë pjesën e jashtëm, si që po shije, është vetëm 15 cm. Dhe nda ta me tonën e mrençme është 25 për punë që si që përgjitë dhe gjethi për me më qu ma letë, mes me pat pengesa, nëse mund të t'i qetë edhe kam të para për para, dhe ngritet ma letë. Dhe të dhe gjedhë, cila është sasia e prodhimit ditor të qushtit? Qëta është për momentin, një ndikun afer 8 copa që janë duke në prodhim, dhe është e sasia 250 litra. Ku shkon kjo sasi? Kjo sasi shkon te Vita. Do të thotë, numri më i madh i syrës është po, është janë i sasi e madhe në po, edhe në mështjera dhe në tharje. A ke edhe për majmëri diçka? Po, kem edhe për majmëri, do më në majmë edhe për majmëri. Nuk është keq edhe me ta. Vendin e kem, yshymi është, pra ta dhe ka do më në logariti mojnë. Je knaqëm e bashkëpunëm, me cilën qumështore bashkëpunëm? Bashkëpunëm e qumështore në Vita, po, jemi knaqëm, sidomos si vjetë është shumë mirë, edhe qmimi është mirë, nuk kem patë kur të lashëm e ta. Kushtet optimale të mbajqës e gjedhit, pastërtia në nivel, reflekton edhe me pastërti të qumështit, është udhëzimi administrativ për numër minimal të apo të pak të bakterive në qumësht, apo reflekton cila klasë është, sigur është? Jemi klasa ekstra, dhe mon dhejta nuk kem pat kur farë problemi, si me ministri në vokë, si me vitën, dhe mon është ekstra. Se kanë edhe shtrojnë, pastrojnë dhe mon që që përshirë, e kanë gjitha në gumë, edhe pastrojnë me ujë, bjen atë fareshetken dhe është gropa septika atje në fund, dhe mon qdo gjo është në dhejta një në regullë. Dhe javlen? Po, javlen. A punon vetëm a po ke edhe dikon që t'i mund? Punoj vetëm tani shoqja, që jemi dytë une me ta, fëmija, punëtori, herë për momentin nuk kem ku marim sezonal, po dhe shumica që ka kem pat, kanë dalë jashtë edhe, është shumë problem për punëtori, shumë problem. Është problem, do të thotë, ke nevoj për fuqi punëtori? Ka nevoj. Po duhet. Apo të dimon dikush. E kjeta është edhe një farforme edhe nga Ministria të Bujqësisë, ndonë ka 150, ka 20 euro më doke për ljofë që më shtora, sa ndonë? Nështë 70 euro. 70 euro. Po, 70 euro, po për momentin si vjetë akumës nuk ka dalin. Po presin asë për ljofë, asë për njëse, asë për asë. Ka asë me vitet të majosh me është vënesa, po? Po, shumë. Apo para qëtë vërshësi diska? Tash deq tash po, nëse ta ka në premtime që dhe të fillojnë apet me subvencione, po... Qëka të ka ndimu Ministria Bujqësisë? Ministria dhe i tash në ka ndimu... Me pa blogon atë fillim? Në ka ndimu i herë me sistemin e vaditjes, dhe si vjetë kemë përfituar në sistemin e mjeljes, solar edhe një mulli për koncentrate. Dhe, duhet i thuhet? Po, i falem e ndërëj. I falem e ndërëj, si në ka ndimu, kjo është një mes, për neve po. Është dashur shumë bukur e madhe e mjetëve këtu, mjetët konsiderushme këto, ga është burimi të tyre? Ga burimi është, kemi prënari që është i ka investuar është në Zvicër, Gjevat Sadrijaj, a i ka investu dhe më në këtë objekt, dhe gjithë gjithë se përshjetë është nga i, vetëm ato dyje që i thash në këtë sistem, edhe sistemin e vaditjes.